Foto pa make-up e era i strefit që ju gënjeu të gjithve. Ndodh rrallë që vipat shqiptar të postojnë foto pa make-up, por dhe atëherë kur postojnë bëhen lajm. Një foto që era i strefi ka postuar ditën e sotme në Insta Story, ku shfaqet me një grim natyral, është komentuar si foto pa make-up e saj. Por po ta shihni foton me kujdes, duket qartë që buzët janë të lyera dhe vetullat po ashtu. Një foto e vërtet pa make-up e era i strefit është kjo më poshtë. Ju mund të shihni dhe vetë ndryshimin.